Me moton jeta është një llorat e qmuar ndaj mos e humb për shkak të drogës, disa dhjetra të ri të Shkodrës marshuan sot në rrugën qendrore të qytetit në shenjë ndërgjegjësimi për të gjithë të rinjtë. Marshimi i sotëm i të rive mori shkas nga vrasja pak ditë më parë në krye të detyrës e oficerit të policisë së Lezhës Sejmir Hoxha, tashmë i shpallur dëshmorja dheut nga një i ri 21 vjeçar gjatë kontrollit të territorit për kultivimin e bimëve narkotike në lagunën e Kunevajinit. Përmes një deklarate të publikuar nga të rritë e koalicionit kundër drogës dhe pijes, dua mund arri, të rritë angazhohen në një nisëm të re kundër drogës. Kjo nisë më lindin nga antarët e koalicionit DMA, duko nisën nga gjarja fundit e vrasjes e punojësit të policisë në krye të detyrës në luft kundër drogës dhe krimet. Për të kontribuar në një shoqëri të shëndetshme, jemi bërë të gjithë së bashku sot dhe angazhohemi në veprimtari dhe aktivitete që kanë kryesisht në fokus ndërgjegjësimin e të rinjve, si një nga grupet më të prekura për efektet negative të përdorimit të substancave narkotike. Përfaqësuesi i koalicionit DMA, Alfred Zefi, thotë se pasojat e kultivimit dhe përdorimit të drogave po dëmtojnë shoqërinë dhe në veçanti të rinjtë, pasi ato çojnë në problematika që lidhen me kriminalitetin, siç është edhe rasti më i fundit në Lezhë ku humbën jetën dy persona, një oficer policie në krye të detyrës dhe një i ri 21 vjeçar i dyshuar si kultivues dhe përdorues i kanabisit. Ti japim zonë një problematike që është mjaft shqetësuese për shoqërinë tonë, siç është përdorimi i drogës dhe alkoolit, për mënyrë të veçantë substancave narkotike dhe ne së bashku me patjetër organizata, institucione sot, por edhe tri, duam të japim pikërisht këtë mesazh që për të qenë në një, për të jetuar në një komunitet që është i sigurt, patjetër duhet të marrim veprime qysh sot në mënyrë që të eliminojmë këtë fenomen. Kultivimi, trafikimi, por edhe shpërndarja apo përdorimi i drogave si veprimtari kriminale përbën një fenomen në rritje tek mjaft të rritë të stresuar nga jeta e përditshme, por edhe të nxitur nga dëshira për t'u pasuruar me lehtësi dhe shpejt. Ndaj të rritë pjesëmarrës në marshimin e sotëm, jeta është një llorate e qmuar, ndaj mos e humb për shkak të drogës, përcollën mesazhe sensibilizuese kundër përdorimit të drogës dhe në mbështetje të jetës. Qëllimi është për sensibilizimin e qytetarëve shkodran, si edhe për të thënë stop dhe kësaj pjesë, si përdorimit të drogës, ashtu edhe vrasjeve. Droga nuk ka asnjë mundësi që me ju larguj jetës problemeve që kena në jetën tonë, po është vetëm një mënyrë që na dëmtojmë shëndetin edhe të tjerë rreth nesh. Për rinin, kisha me thonë të fokusohen më shumë të shkolla, sporti edhe gjona që na bojnë me ecë për para. Periulla gjatë e pandemisë COVID-19 me masat kufizuese është shoqëruar edhe me shtimin e rasteve të kultivimit dhe përdorimit të drogës në Shqipëri, por edhe në vëndet e tjera të Balkanit Perëndimor. Ndërkohë, Qendra Evropiane e Monitorimit për Drogat dhe Varësinë nga Droga ka evidentuar dhe faktin se për shkak të pandemisë, një numër më i pakët përdoruesish kanë mundur të marrin trajtimin e nevojshëm. Për Zërin e Amerikës nga Shkodra, Pullum Sulo.